Demirksyer sërish në studia, është koha për bisedën e dytë dhe si duke sukseset e film bërzve apo filmave kosovar nuk kanë të ndalur saj përket shteteve të tjera apo dhe konkurencave të mëdha. Njërin nga ato është filmi Ajo, i Morej Raqës, i cili është më tashmë përzgjedhur apo kualifikuar për Oscar. Morej Raqa është tashmë këtu në studion time, regjisori apë nga të rëguar më shumë detaje se përket kësa konkurencia dhe më gjërsesh për filmin. Përshëndetje mirë se ardhët. Përshëndetje mirë se u gjeta, falim derë për ftesën. Je mirë se ardhur. Kur flasim për filmin dhe sukseset e film bërzve, si duket të gjithve nga bëjnë krenar dhe të ndihem e mirë. Am dëshme nga të rëgu fillimisht rrugtimin e filmit, ajo, si është duke u pritur, ka kaluar, pra edhe në festivale dhe përzgjedhje të tjera ndërkombëtare. Po, filmi ajo ka fitu drejtën për aplikim për Oscar, e drejtë që ka dhënë prej festivalit Manhattan Short Film Festival, me shfaqjen një javore në kinema në LA, në Hollywood. Festivali i parë dhe premiera botërore u dha në Manhattan Short Film Festival, cili është festivali Oscar kualifikues, po në të njëjtën kohë jep mundësi që të shfaqet për 100.000 spektator anëkënd botës në 6 kontinente, në 350 kinema të ndryshme në mbarë botën. Ishte një ndjenjë shumë e veçantë, jo vetëm që na ofroi të drejtën për aplikim në Oscar, po gjithashtu edhe ka shumë vizibilitet në gjithë botën dhe filmi është duke u shfaqur. Tani do të shfaqet deri të dielën. Dhe kemi marrë shfaqur tash për tash? Në gjithë botën kemi marrë mesazhe nga njerëz nga shtete të ndryshme. Si është duke u pritur, si duket mirë? Po pritet jashtëzakonisht mirë. Kemi marrë mesazhe për shumë njerëzve të cilë kanë votuar për filmin ton, për filmin ajo. Kanë qenë shumë emocionu, ma dje kemi marrë mesajë dhe nga gratë cilat kanë kalu në për të njëtat sfida, në për cilat kalon personajë ju në kryesor. Dhe nga ka bërë shumë lumtur fakti që filmi është pritur mirë ku do në për botë, edhe në Rusi, edhe në Amerikë, edhe në Itali, edhe një do shtetë ku shfaqur, dhe njerës po asosion me personajët. Gjithë që bënë që mesajë i filmi të përqohet anë e këndë botës. Po, bëtë fjallë për një film, në fakt, për dhunën e familje, nëse e kam të qarë, bëtë fjallë për dhunën e familje, ku një vajzë e vogël dëshiron, apo insiston të mbrojë, apo të gjejë mbrojtje për nënën e saj, apo për të shpëtuar nënën. Më nëshme aspegu pak më detaje, inspirimin, e dim që janë shumë aktuale dhunën e familje në vendin tonë, e dim që nuk gjenë ashtë për krahje, gjëherë është grajo e cila lijët fajtore në shumicin e rastëve. Në spjegoj pak më shumë për inspirimin dhe mesajin që përqanë këtë film. Po, gjithmonë inspiruam nga ngjarjet e vërteta, nga realiteti në cilin jetojmë. Është realitet jo vetëm i shoqërisë tonë, po i shumicës shoqërive barbutën, sidomos të shteteve të Ballkanit. Dhe gjithmonë mendoj që filmi mund të përqojë mesazh dhe mund të ngritë kauza dhe të qojë pyetje për ndryshim. Dhe kjo është arsyeja pse gjithmonë mirë me problematikat sociale e në fokus kam gruan kosovare. Edhe filmet e mëhershëm kam pas tema të ngjashme ku ka qenë problematika të trashëgimisë në pronë, diskriminimi bazë gjinore, në orientimin seksual, gjitha këto i kam prek në filmat e mëhershëm dhe me thonë dhuna në familje është një aktualitet shumë shqetësus i shoqërisë tonë dhe kjo ka qenë arsyeja pse kemi vendosu të realizojmë një film me temë të tillë dhe sa do pak të ndikojmë në ndonjë ndryshim pozitiv. Jo vetëm në Kosovë, po anë këndë botës dhe kjo është gjë e mirë sepse po na sillet për mes festivalit Manhattan Short Film Festival. Po, si duket mesajë vetëm është duke kaluar dhe duke u përquar në mbarë botën? Po, dhe ishte një moment shumë emocionus për mua dhe gjithë antarët e ekipit filmit, kur morëm një mesajë nga një grua tani më e moshuar, mirë po që vitet e adoleshencës kishte pasur fatin e një të personajit tonë, sepse kishte qena jo e cilja kishte shpëtu nënën në saj dhe kishte dërgu në spital dhe kishin kërku ndim për ikur nga një baba dhe një partner abuziv dhe ajo më shkroj që duke na falenderuar që kemi bërë një film e tim të tilë, sepse ishte shumë emocionuas për te. Po, e besoj që edhe shumë nënë atjera dhe gra motra tona
janë ndjerë në fakt njëjtë. A mendonë se u aletëson i dhimbjen kur dikush mendonë për kategorit e tila nëse bëni filmat të ngjarjeve të ngjajshme? Mendoj që filmi është një mundësi e mirë për të ngritur debate në shoqëri, që të folet për një temë të caktuar, dhe sa më shumë flasim, atëherë jemi më afër ndryshimit të asaj situate. Gjedjeve, problemeve. A je duke punuar diçka tjetër, apo jeni duke shijuar sukseset e filmit ajo, dhe cila është rrugtimi më tutje i këtij filmi? Si e keni menduar? Po, unë gjithashtu jam fazën përgatitore të filmit tim të parë metrazhit të gjatë me titull Galaktika Andromedës, gjirime e cili do të bëhen gjatë vitit 2019. Dhe gjithashtu filmi ajo do të ketë një rrugtim të suksesshëm festivale, pasi që festivali i dytë në cilin jemi selektuar është seksioni paralel i Festivalit Filmit të Romës, që është festival shumë prestigjioz italian, dhe jemi në seksionin Alice nella Città, cili dedikohet filmave të shkurtër. Janë të zgjedhur 10 filma të shkurtër dhe 8 filma janë italian, një film është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe filmi ajo cili përfaqëson Kosovën. Dhe jemi mjaft lumtur që po mbrim ta përfaqësojmë kinematografinë tonë në një garë kaq të rëndësishme ndërkombëtare. Po, më mesin e 10 janë për zgjedhur. Mirë, përfitimet në përgjithësi të jujat dhe të ekipit, cilat janë, apo keni mundësi të jeni pjesë e vendeve ku shfaqen filmat në garat të tila prestigjioze? Po, mendoj që triumfi fitoria më e madhe është realizimi i filmit dhe përcjellja e mesazhit dhe të arrijmë sa më shumë të audienca mbarbotërore. Gjithë për cilën mendoj që jemi triumfus qysh me selektimin në këto festivale kaq të rëndësishme. Dhe gjithashtu do të jemi prezent edhe në festivale tjera, të cilat na kanë bërë ftesë për të qenë prezent, pasi që filmi ajo ka marrë konfirmim edhe nga shumë festivale tjera, të cilat me kalimin e kohës, kur të jetë koha e duhur, do t'i bëjmë publike. Dhe besoj që do të jemi atje prezent edhe ta përfaqësojmë filmin. Edhe jo. Ishte duke më treguar për projektin në fazën përgatitore që jeni duke punuar. A është tema e njëjtë që do të ngjashme që do të punoni dhe besoj që sfida do të jetë më e madhe kur flasim për filmat e metrazhit të gjatë? Po, filmi Galaktika Andromedës do të jetë filmi im i parë ose filmi debutues i metrazhit të gjatë. Sigurisht që sfidat janë të mëdha, mirë po edhe përgatitjet janë shumë më mëdha dhe kam filluar qysh shumë vite më parë, që është nga faza shkrimit të skenarit. Prapi qëndroj besnike temave sociale, cilat i trajtoj në filmat e mi. Dhe kjo do tjetë një film me temë sociale. Mirë për ma shumë nuk kësha pas dëshirë me zbulu, pasi që besoj që vitin ashëm edhe filmin do të realizohet, do tjetë i gatshme për publikon. Besoj që vendin, ekipin dhe të gjitha tashme i keni menduar, a? Se ku do tjetë? Gati gjitha janë komplete, gjirimet do të bëmë në Prishtinë, lokacionet i kemi gjetur, mirë po jemi ende në gjetje të personave cilë do t'jem pjesë e ekipit dhe kastë të aktorëve. Cilat janë sfidat një regjisori, artisteve dhe të tjerve për të realizuar projekte të tila të mëdha dhe për i shruem më pas dhe me suksese ndërkombëtare? Mendoj që sfidat janë ato si gjdo regjisori në gjdo vend botës, e si do mos në shtetës e Evropës juglindore, ku dje që punojmë me bugjete shumë të ujta, zakonisht sfida kryesore është gjetja e fondeve për realizimin e filmit. Mirë po dhe pasi që realizohet filmit, kemi sfida, sidomos për filmat metrazhe gjatë, sfida për distribuimin e filmit në për festivali ose në për kinema botërore. Mendoj që këto janë dy sfida që na përcjellin, mirë po nuk kemi të vetmit edhe regjisor tjetë të shteteve tjera hasin në këto. Po. A mirën edhe në vendet që tjera regjisort vetë me gjitha proceset, me aplikimin dhe të tjera, apo është edhe ndonjë shtetë kundështa u letëson punën edhe për pjesëmarje në festivale, kushteti për kujdeset apo organet kompetente të kulturës? Po, në botë ka kompani të shumëta për distribuimin e filmit. Kjo ka ndodhë dhe me filmin ajo. Filmi ajo distribuohet nga një kompani italiane me bazë në Romë dhe në New York, Premier Film, e cilja është kompani distributive filmave të shkurtër dhe filmave të gjatë. Gjithmonë ekziston mundësia për të gjetur bashkëpunues nëse ju pëlqen filmi dhe nëse e shohin filmin që ka potencial
për të qenë pjesë e festivalit ndërkombëtare, edhe ne kemi hasur këtë kompani që kanë qenë shumë të interesuar ta kenë pjesë të portofolios të tyre dhe filmin ajo, dhe besoj që edhe me filmin e gjatë do të jetë i njëjti rast dhe do të kemi mundësi bashkëpunimi me kompani distributive, sepse distribuimi është diçka shumë e rëndësishme për një film që të shikohet dhe të jetë prezent në festivale ndryshme. Po, apo po shihni ndoshta dritë të gjelbër të zhvillimeve të kinematografisë kosovare, hapësira apo i vipet më madhe për krahja regjisor dhe aktor të rinj dhe të tjera, në cilin hap të kohës në fakt jemi? Mendoj që jemi mjaftë mirë si kinematografi, mirë po nuk duhet jemi vetë kënaqur dhe duhet punojmë sa më shumë me hapa shumë të mdhej që ta zhvillojmë potencialin që i kemi dhe zhvillohemi sa më shumë. Dhe edhe pse jemi një shtet me kinematografi të ri, mendoj që kemi pasur mjaftë suksese në festivale ndërkombëtare, mirë po nuk duhet lejojmë që kjo të na vetë kënaqë, mirë po kjo duhet jetë një stimulim që të punojmë sa më shumë që të gjithë për një të ardhme më të mirë. Po, unë e di që kemi shumë shka për diskutuar, po besoj që do të flasim edhe një ditë tjetër kur takohemi, dhe ju dëshiroj edhe shumë suksese të tjera, besoj që në projekte të tjera do të jemi të parë që do të kemi në studio. Faleminderit, shpresoj ishte të kënaqësi. Po, edhe imja po ashtu, faleminderit shumë. Do të vazhdojmë të ndërruar shikues me një material tjetër për të rikthyer në pjesën e tretë të pasdit në tribunë.